Kandidati Rilindës i Kamzës Rakip Suli, megjithëse është kryetar bashkie prej 4 vitesh, nuk e ka marrë detyrën me vota, por me emërim pagar në 2019, ndërsa më 14 maj do përballet me votën e banorëve të zonës. Për të siguruar votat që nuk ja jep as fisi dhe krushia e tij, Rakip Suli ka filluar operacionin për blerje votash, mbasi përball ka një kandidat me mbështetje të madhe në krejt zonën e Kamzës. Mirpo që të blej vota, Rakipit i duan miliona, prandaj ka filluar të boshatis fondet dhe të ardhurat e bashkisë me tender të pa planifikuar në buxhetin e vitit 2023. Ndërto, një tender për blerje uji me shishe 330 ml për administratën, për ujë të pishëm të ambalazhuar e personalizuar për vete dhe për zyrtarët. Kryebashkiaku Rakip Suli ka paguar 32 milion lek nga taksat e banorve, ndërsa banorve u shet ujë me fekale nëpërmjet ujësillësit, duke i detyruar të blejnë ujë për të pirë, gatuar e për të larë. Por ka lagje e zona të tjera në bashkin Kamës që Rakip Suli nuk u çon asnjë pikë ujë nëpër banesa, duke i detyruar banorët ta blejnë nga autobot privat me 5000 lek metri kub ose shkojnë e mbushin me makinat e tyre në dajt. Blerja e ujit për zyrtarët është fyerje që Rakip Suli u bën banorëve në këto zgjedhje, ndërsa si vlerë 32 milion lek për të është rrime krahasuar me batërdin financiare që ka bërë. Nëse SPAK kërkon një model vjedhje, ka Rakipin e Kamzës, i cili vetëm gjatë muajit mars dhe 4 ditët e prillit ka tenderuar 7.2 miliard lek për rikonstruksion rrugësh, rrugicash, shkollash, kopshtesh, të cilat janë punë të paguara edhe para 6 dhe 8 muajsh po me tender, madje për mirëmbajtje trotuarësh, lulishtesh, kënde e fëmijësh dhe ndriçim rrugësh periferike që nuk ekzistojnë. Me që votimet në bashkinë Kamzës do jenë elektronike, banorët t'ia marrin Rakip Sulit lekët e ushqimet që po jep për blerje votash dhe ta shpërfillin këtë halldupe hajdut ndërsa SPAK t'ia nxjerr nga hundët vjedhjet që ka bërë në 4 vite kryetar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.